Horoskopi mujor për 12 qinjat zodiakale, muaj qershor 2024, ekskluzivisht në Publialp. Për të mos humbur zhvillimet astrologjike të horoskopit ditor, javor apo mujor dhe zhvillimet e tjera, abononi në kanalin tonë në YouTube në Publialp, duke bërë subscribe. Si do të jetë muaj qershor për peshoren? Peshorja do të hyjë në një periudhë pak të errët dhe as pak të mirë. Ndoshta mund nuk mund të jetë si nisje shumë optimiste, por ajo do të jetë një periudhë shumë e papritur në lidhje me faktorët psikologjik që ndikojnë në ambientin ku ata jetojnë, në banesë, në shtëpi, në punë apo kudo. Peshorja do të përballet me fika të brendshme, me thyrje të tabuve, me fika financiare të cilat do të ndikojnë në stabilitetin ekonomik dhe me probleme me partnerin. Njëkohësisht, do të ketë zhvillim të madh me seksualitetin, do të bëjë një zhvillim shumë të madh me gjërat private, intime dhe do të fitojnë tepër fuqi. Nëse kemi parë shumë rrjete sociale dhe jemi shpërndar, tani peshore do të jetë në një restorant të lirë me partnerin dhe nuk i intereson çfarë ndodh rreth botës. Por çfarë ndodh me shenjën zodiakale të Akrepit gjatë muajit qershor të vitit 2024? Në Publialp thuhet nga astrologët se është parashikuar që Akrepi do të përballet me situata të pasqaruara mirë nga ana tjetër, ku ky pozicionim do t'i shërbejë për të gjetur partnerin e tyre romantik, potencial ndoshta dhe një partner shumë të fort biznesi, por kryesisht bëhet fjalë për partnerin e tyre të jetës. Do të jetë një verë e cila ka të bëjë vetëm me persona që i përkasin familjes së tyre dhe shpirtrave binjak. Edhe pse do të kenë armiq, do të jetë një suport i madh familjar dhe midis miqve. Do të kemi martesa për akrepët që janë në një lidhje relativisht të gjatë, për ata që janë në një lidhje super toksike, mund të ekzistojë mundësia ndarjes apo dhe divorci ligjor. Si parashikohet që të jetë parashikimi astrologjik për shenjën zodiakale të shigjetarëve për gjatë muajit qershor? Shigjetarët do të kenë çështje shëndetësore për të zgjidhur, çështje shumë të lehta dhe jo të rënda. Janë akumuluar nga dikur dhe tani po i bojnë këto vizita të cilat duhet t'i realizonin. Kryesoria do të jetë një ndryshim në botën e tyre profesionale, pra një ndryshim pune, një kontratë pune, punë më të favorshme që shpërblen dhe paguhet akoma dhe më shumë. Kjo do të jetë shumë e rëndësishme. Është një periudhë për të patur pjesëtar të rinë në familje ose kafshët shtëpiake. Edhe pse jo, mund të marrë një apartament ose banesë tjetër, mund të kalojë me qira, do të kenë një komfort shumë të madh për të shijuar jetën shtëpiake, familjare, profesionale, por mbi të gjitha dhe rutinën e tyre. Kjo do të jetë një strukturë shumë interesante për shenjën zodiakale të shigjetarëve. Pa humbur kohë do të bëjmë parashikimin e muajit qershor për shenjën e Britëcapit. Do të jetë më në fund me shumë fat nga ana romantike, përveç se faktit që është shumë i angazhuar profesionalisht. Me shumë mundësi në botën profesionale me punën dhe karrierën do të merret, por jeta në çift do të jetë me një zor i vogël romanticiteti. Shumë mirë që do të jetë romantike dhe shumë mirë nga ana e udhëtimeve që do të bëni. Do të jetë gjithashtu shumë i përzemërt për promovimin e art, muzik, rrjetet sociale dhe për mediat. Kjo do të thotë që ju nuk ishni dorë kur nga puna dhe në këto momente shumë të rëndësishme të jetës tuaj, por tani është momenti që të keni suportin dhe për sponsorizim. Është momenti që të ecni mbarë. Ujori. Parashikimi për muajin qershor për shenjën e ujorit. Ujori do të jetë pak i përmbledhur, do të futet në një strukturë familjare dhe do të merret me çështjet familjare të vjetra ose çështjet e trashëgimisë ose pronat. Mund të marrë një banesë të re, private ose apartament, por mundësia për të marrë një shtëpi private për ta do të ishte ëndra e tyre. Do të kenë një periudhë shumë të mirë për të filluar jetën me rehati dhe do të zyrtarizojnë lidhjen me një fejes ose martesë. Do të jetë gjithashtu një punë shumë e mirë stabil dhe ka gjasa që të jetë në punë shtetërore. Do të jetë pak kundër natyrës ujori, sepse në këtë aspekt do të jetë të vështirë emocionalisht. Dhe e përmbyllim rjetin koordinativ ujor me parashikimin zodiakal për horoskopin mujor të muajit qershor me të 12 zodiakale peshit. Edhe peshit do t'i vendosja në on top për periudhën e qershorit. Do të hyjë në periudhën e tyre më të mirë, mund të kenë vende të reja dhe të ftuarit kryesor mund të jenë në botën e tyre profesionale. Do të jenë në periudhën më të mirë të komunikimit. Do të kenë një zhvillim të bujshëm të rrjeteve sociale, ndikimit që mund të kenë, nëse mund të jenë të famshëm apo dhe viral me influencë të madhe në publik. Do të kenë rikthim me ish partnerin e tyre. Përpos përgjigjes që do t'i japin, është një periudhë shumë e mirë
për njohje të reja dhe gjithashtu për lidhje që vijnë kryesisht nga rritës sociale apo dhe nga shoqëria, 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 apo dhe nga shoqëria.